Ndërmjetësuesit ndërkomtar duket se janë pra në arritje një marveshje mes pozitës dhe opozitës, përsa i përket të të demokratve në parlament. Burime për a një report mësojnë më se është përpiluar nga përfajsues të parlamentit e Europian, një draf me 5 pika, ku në rendin kërësor është kërkesa opozitës për bërje në një projekt ligji, me propozim të tyrim brenda muajve të partë të vitit 2015 për të ndaluar futje në personave të inkriminuar në parlament. Raportuesi për Shqipëri në Parlamentin Europian Knut Flekenstein dhe ndjegës raportuesi për vendin në PPE Eduard Kukan janë dhe dy personat për gjegjes për arritje në një marveshje pozitive mes pësës dhe pëdës. Para pak ditë është këre Ministri Rama vizitoj Bruxellin dhe mësohet se ka rënda kort me këtë kërkes të opozitës, ashtu si edhe në daljen e ti publike me presidentin e PS Shultz. Shefi Majorancës ka rikujtuar se kërkesat e opozitës për komisionet e timore si dhe për të drejtën e replikës në aullën e parlamentit janë plëcuar, një kosishtë se qdo kërkes tjetër do, do të ketë ga dishmërin e majorancës. Ga anë atjetër, lideri demokrat Lullzim Basha, ende nuk ka konfirmuar pozicionin e ti për fundimtar në përkraje të projektit, që do të silte dhe mbyllje në kësaj marveshjeje. Dërkomtarët kërkojnë që opozita të rikthejet në kuven në seancën e fundit parlamentare për këtë vit, e cila u shtu nga konferenca e kuretarve këtë të ejnëte nga data 18 djetor në 24 djetor, Një dit para kryç kështu tashme opozita do të mund të ketë një jaf ko më shumë për të vendosur për ardhjen e saj në parlament dhe për të thyrë një bojkot që zgjati për më shumë se 5 muaj.